100 vite nga themelimi i komunitetit musliman të Shqipëris, një ekspozit dokumentar dhe fotografike u qelë para gjamise të mbeut Monument Kulture. Ardhur si bashkëpunimi i KMSH-s me drejturinë e përgjithshme të arkivave, kreu i KMSH-s foli për një shekull të vështirë. Në vitin 1923, komuniteti musliman i Shqipëris shpalli më vetësin dhe u themelua si institucion i pavarur në organizimin e gjithë veprimtarisë të ti. Ka qenë një shekull plot me sfida. Sprova e rënd e komunizmit, rithemelimi pas viteve 90, nuk mund të ri pa e thënë se përgjatë të shekulli jo gjithmonë i është dhënë merita e duhur kontributit të KMSH-s dhe klerikëve të saj në shoqërinë shqiptare. Kam besim dhe shpresë se kjo gjë do të ndryshojë. Në kontekstin historik, movësia e komunitetit musliman më 1923 kishte rëndësi. Procesi ishte safetar dhe kombëtar dhe ndikimi ishte deri dhe politik, pasi komuniteti deri në atë moment ishte në varësi të komunitetit musliman turk, çka mund të ndikonte në proceset e brëndshme në Shqipëri. Movecimi i komunitetit musliman të Shqipërisë përbën një ndër momentet kyçe të shtetë ndërtimit ton edhe të një krijimit të kësaj shoqërie me tolerancë fetare, me baza adetare si që kemi. Nëse nuk do t'i ishte kryer ky proces në vitet 21-24, sot ne do t'i kishim përçarje të cilat do të na pamundsonin të frymonim bashk, ku unë do të veçoja Vebia Golli Dibrën, krye mifti unë e partë të Komitetit Musliman të Shqipërisë, si mifti Dibrës ka shpallur fetvan që mundsoj që të mos shihej me dyshim flamuri kombëtar. Lidhur këmbime të klerikëve, raporte nga legatat e huaja, dokumente nga Kongresi i Parë Musliman i Shqipërisë, telegrame nga Ahmet Zogu janë pjesë e ekspozitës që u hap sot në Tiranë.